Kjo vendimarrje do të jetë thjesht dhe vetëm në respekt të plot të ligjit. Do ishte naivitet nëse dikush, do të isha shumë naiv në fakt, do të mendonte që kjo vendimarrje këtu bazohet më keq akoma nga urdhrimet e dikujt tjetër, qoftë ky i brendshëm apo i jashtëm, për të vendosur në përputhje të plot me ligjin. Nuk është çështja ime se si është ligji, nuk është çështja ime se si situata politike është, ka të tjerë që do të duhet të themi të vrasin mendjen për këtë, dhe jo komisioneri shtetëror apo komisioni qendror i zgjedhjes, sepse është një proces i cili implikon dhe të paktën një organ tjetër të KQZ-s. Po, këtu janë duke folur për komisionerin shtetëror, pasi organi tjetëri kasit edhe i flet me vendimarrjen e vetë për përgjegjësit e veta. Një gjë është e sigurt që kërkesa, si për rastin e komisionerëve, ashtu dhe për regjistrimin e subjekteve zgjedhore dhe posaçërisht të Partisë Demokratike, është një kërkesë që do të vlerësohet në përputhje me parashikimin e ligjit për atë si subjekt zgjedhor. Ne nuk vendosim se kush e udhëheq Partinë Demokratike apo se kush do ta udhëheqë Partinë Demokratike, dhe kam përshtypjen te çdo spekulimi apo interesi, kjo është e qartë për gjithkënd. Ne do të disponojmë për regjistrimin e Partisë Demokratike. Për ne, si institucion, ka një Parti Demokratike. Është një person juridik që ka emrin Partia Demokratike e Shqipërisë. Ngelet për të parë se kush e ka tagrin për të vepruar në emër dhe për llogaritë të Partisë Demokratike. E dim që dikush thotë që kjo e drejtë i takon Zotit Berisha, dikush tjetër thotë jo, nuk i takon Zotit Berisha, i takon Zotit Ali Beja, pasi këtë ai e ka të deleguar nga ish kryetari i Partisë Demokratike Zoti Basha. Do të ishte mirë që kjo çështje të ishte zgjidhur, dhe mendoj që do duhet të zgjidhet, sepse flasim për një interes publik të dorës parë, flitet për një parti kryesore, partin kryesore të opozitës, dhe unë mendoj sa të zhvon gjithkush që në mënyrë ose në tjetër mund të kontribuojë në zgjidhjen e kësaj situate. Ne jemi të fundit në radhë, pa diskutim këtë, te çdo lloj interesi apo dhe presioni që dikush përpiqet ta transferojë këtu në KQZ, e ka kot, sepse tash vendimarrja jonë do të jetë tërësisht në përputhje me parashikimet e ligjit. Kështu që është e kot që të ndikojnë në çdo lloj mënyre që kjo vendimarrje të jetë sipas interesit të njërit apo të tjetrit. Te edhe asaj se si unë mendoj për këtë situatë politikisht, në fund fundit do duhet vendosë sikur se ka parashikuar ligji. Por, për të kthyer te ajo që ishte kryesore, sa nuk është vonë, është do duhet që gjithkush në pikpamje institucionale apo dhe politike të japë atë kontributin e vet që kjo çështje të zgjidhet ashtu sikur se do duhet të zgjidhet, ose të paktën të ketë një zgjidhje. Nuk është KQZ institucioni i cili vendos për disa çështje të cilat nuk i ka kompetencë. Dhe është mirë që gjithë se cili prej faktore institucional edhe politik, edhe këto mundet të bëjë në fakt, dhe nuk kam asnjë siklet që mos të bëjë, do duhet të angazhohet tani për të gjetur një zgjidhje. Do të them hapur, nuk mundet që ne të bëjmë sikur s'do ndodhi asgjë, nëse partia kryesore opozitës mundet dhe të mos regjistrohet, të themi, ose mundet të regjistrohet jo si pas parashikimeve që dikush që mund të impaktoj në jetën politike të vëndit nuk ka marrë vendim, apo dikush tjetër që ka interesa tjera mendon që vendimi nuk është e që duhet marrë. Por gjithsesi, thash, do duhet që gjithsecili prej faktore institucional dhe politik
të angazhohet për këtë proces. Nuk mundet ta ignorojmë këtë situatë dhe të presim ose themi të shojmë se çfarë do ndodhi, shojmë çfarë do vendosi KQZ dhe pastaj të veprojmë.